U kthym në studio e patëm një pyetje për 28 nëntorin. E pyetja është për dikon shumë e thjesht, për dikush në shtave se ka dit. Pyetja ke se ko është planifiku mu ngrit flamuri, pra mu shpal pavarësia. Në Vlorë, në Durrës, apo në Tiran? Është fjala për vitin i mëna qene, fillimin e shekullit të kalum, pra. Vitin i mëna qene 12. Në Vlorë, në Durrës, apo në Tiran? E përgjigja e sakt është që plani ka qenë për Durrës. Jo nisë për Durrës, e kam përfundu në Vlorë. Po, kam përfundu, se kam thonë atje plazhat më të mira. Në Vlorë, deti më i mirë, po shkojmë njuk, edhe mbrim, mirë që s'kanë pritë më shku deri në Saron, një nalë, sigurisht e ujë ftoft, kanë thonë qëtu, ko kanë ngurt, e mirë. E këtu me neve shikues të dashur, e kemi Agon Rezin, që është historian, edhe të flasim për qëto fakte, për qëto sande. Për shamu, pse o planifiku, mi anisi me njerë për qësaj përgjigje, të më thonë o planifiku, më mbajtë në dorës, a ka ndodhë që nëj problem planifikim, a nëj mos marveshjen mes udhëhesve shqiptarë, apo qëka ka qenjë puna? Ismail Qemali, së bashku me elitën e intelektualëve të asaj kohë në Stambol, nga mbledhet që i kishin bajtur atje, kishin vendosur që ishte e ardhë koha definitive që ata të largoshin nga Stambolë dhe të drejtoshin në Shqipëri në bazë rrethanave politike që këshin gjarë dhe diplomacive të huaja që këshin dhënë sinjalin, atëherë këta panë një moment domosdoshëm për të shku dhe për të ngrit flamurin apo për të shpall pavarësinë e Shqipërisë në Shqipëri. Kudo qoftë, por sigurisht që porti kryesor ka qenë Durrësin atëko, me ndihmën e perëndrisë austro-hungareze, respektivisht të kontit Berthold, Ismail Qemali merë dritën e gjelbër nga Vjena, me flamurin austro-hungarez, me flotën austro-hungarezen nga Trieshta, vinë pra në Shqipëri lundrojnë, dhe sigurisht porti kryesor ishte Durrësi. Mirë po si duket autoritetet osmane që ishin ende në qytetin e Durrësit, ndoshta edhe me kolaboracionist të tyre, ndoshta nuk e lejuan që ai të qëndronte në Durrës dhe të shpallte ndoshta edhe flamurin apo pavarësinë e Shqipnisë. Thuhet që Esati e ka kundërshtu, apo nuk dihet? Ndoshta, pasi që dokumentet e kohës nuk e tregojnë një gjatë të tillë, ndoshta dokumentet osmane, por dihet që Ismail Qemali nuk qëndroj apo nuk undal me planin e ti në Durrës. Të vëdhën, ka qëtë diçka në gjajshëm si 17 shkurti në Kosovë, mire drita e gjelbërt prej fuqive të më thonë të mlaja edhe aleatëve tonë, mire drita e gjelbërt, bom përgaditjet këtu edhe shpallet pavarësia. Po, mirë po duke pas parësysh që ishte një presion jarëzakonëshëm prej autoritet dhe Osmane, atërë Ismail Qemali përra vendos që të drejtohet për në qytetin e Vlorës. Në të është për vetë faktin sepse ai vinte nga Vlore dhe aty e kishte edhe për krajnë e njerëzve, kishte për krajnë i qytetarëve të Vlorës dhe të rrethit dhe sigurisht edhe me këshillat të tjerëve ai u drejtua për në Vlorë rrugë e cila ishte bukur e gjatë parësi nuk ishte rrugë dhe transport modern për atë ku, po ishte një transport i thjesht dhe në për moqale, në për rrugë anësore, sepse nuk kanë guzuar të ndjekën rrugë kryesore përshka këtë do një problemi që të dilin të Osmanve. Osmanve atëherë në Shqipëri, qëfar prezence ka qenë? Se luftat balkanike kanë qenë që atë ku, apo kanë fillu ma vonë, se komaru sakt. Prezenca ka qenë e ushtris Osmane, ende në Durrës, në qytetet shqiptare. Ka pas në një aktivitet qlirimit të Shqipërisë edhe mënyrë ushtarake prej Osmanve? Ka pasur kringritja për gjithshme i cila ishte zhvillu dhe një pjesë të qytetve ishin qiruar, është fakt. Mirë po kazerma, disa kazerma në bërë qytetet shqiptare ishin ende në duar të Osmanve, armatimet e tjera. Dhe këto, por ata kishen për fatë keq, edhe kolaboracionist në mesin e shqiptarëve që ishin të ndikuan nga fanatizmi i kohës e tjerë.
Por fati Ismail Qemalit ishte që ishte me një rreth të ngushtë, në intelektual të lartë, me një background të madh dhe po ashtu me përkrajën e kolonistë së Bukureshtit, në Vlorë ai pati një përkraje, edhe një komoditet ku ja i erdhi rasti prapë që ta shpall pavarësinë pra me 1919-1912. Që dihet mirëfilli është dikun pas dite në ora 2. Kështu si mbas analeve pra të historisë që i kemi, aty sigurisht ka qenë pra një moment historik në prezencen e të gjithë pra me ata që ishte, por me një numër të kufizum të kuptomi, pasi pikërisht në atë kohë Serbia ishte afruar bukur shumë në krahinën e Lumës, po vinte në Elbasan, ushtrit greke ishte në Elbasan. Po, nuk ka, për fat nuk e mbrin Elbasanin, por ishte afër. Kishte kapërcyer Lumën, Lurën e këndej, ushtrit malazeze ishin në Shkodër, ushtrit greke pra ishin në jug, ishin afruar. Ishte rrethuar prej gjitha anëve. Po, prej gjitha anëve dhe në ato rrethona ishte ka qenë edhe fenomen historik se si arriti pra të shpejtoj dhe ta shpallë pra pavarësinë. Të më thënë, nuk ka pas fuqi Shqipëria ushtarake të madhe, në krasim me këto tri fuqi tjera, të më thënë me Malzi, me Serbia dhe me Greqi, të më thënë, këtë puna ka qenë të diplomacia. Të diplomacia. Fati për Ismail Qemal, për gjithë shqiptarët që në atë kohë pra kishmi përkajnë e perandrisë Austro-Hungareze. Përkraja, për atë kohë, e pa kursyër, edhe ajo ishte që e shtyu Ismail Qemalin të kishte një siguri, pra që të i tretohe, pra që të bënti këtë sakrific, që edhe pati sukses ajo që e bërë atje në Vlorë. A është rastishme 28 nëntori si datë e shpalljes së pavarësisë, se të mune përmendim nëntori i dytë? Po, është e rastishme, por ndoshta edhe e planifikuar për veti Ismail Qemalit, ndoshta për koincidencë, pasi që është vazhdimësi e nëntorit par, ku princi arboror Gjergj Kastrioti Skënderbeu rikthehet, edhe ai është i njëjta koincidencë, si kur lëvizje që ishin pra të Ismail Qemalit, ishte ajo lëvizje asaj kohe, anti-Osmane, e shteteve për rreth, e fuqive të asaj kohe, kuptohet të selisë shajtë po, Vatikan, të Napolit, Venedikut, shteteve, do më thonë po, të Balkanit. Po sa Italia ka qenë ndarë në plëtë republika? Ashtu, pra. Por, kishte një përkraje në natë ko, dhe edhe vetë që ka si odi Skënderbeu, pra në rëthona shumë të komplikuara, arritit që me zgjuarësin e ti të thente, apo të dilte në anën e Hunjadit, që i kishtë një marveshje me ta, dhe pastaj të bënti një manovër ushtarake kundër Osmanëve, dhe atë të shfrytëzonte të vinte në Kruj, por që kuptohet e qiroj teritorin e Kosovës, pra edhe teritorit tjera, dhe në qendër në Kruj, pra 28 nëntor, shpalli, pra ngriti flamurin edhaj të familjes e ti, pra të principatës e Kastriotëve. Ky flamur, pra unë bajt pasaj gjallë nga arbreshet, nga arbrore që kishen emigruar pas vdekës e Skënderbeut në Itali. E këta janë pikrisht bërthoma e ruajtës e trashgimis së flamurit, historis edhe gjdo gjallë. Komunikimin pastajnë, gjashekut 19, të rilindasve tonë, është një fakt i pa mohumë, që këja trashëgimi i arbreshve, komunikimi tëne me rilindasit tanë, vëvëlezit frashre e të tjerë, ka ndikuar që ndoshta rilindja kombëtare shqiptare të përshpejtohet. Po mos tishte komunikimi me arbreshët, ndoshta do të vënoj. Okay. Pra, se vetë flamuri i principatës Kastriotit Skënderbeut, pra u bartë për Aladro Kastriotit të Konica. Po. U batë, dhe më thonë edhe ma vonë kjo Shqiponia me dy krena, po që në fakt është, ka qenë, tash se i kemi Shqiponiat, Gjermante kanë me një kokë, dhe më thonë e kanë prej përandërisë romake,
Të më thonë se ata thuhet që e kanë pas për shembull Shqiponin me një kokë, pastaj kur ndo Bizantinia dhe kisha ortodokse e ka pas me dy krena, edhe Gjerkastrioti e ka përdorur prej asaj, apo jo? Sipas studiuzve, Shqiponia si totem, si simbol, pro, shtetror, është shumë më herët, është nga koha e perandisë romake, ata kishë shen vetë këtë në flamurin e tyre në sistem, pastaj kjo tradite e Romës u bartë kur Konstantinopoja undon dy pjesë, kur perandisë romake undo dhe Konstantinopoja andej mbeti një kryqytet i perandisë romake se lindjes edhe një kryqytet bukur i fort, kogja i fort, Stambolli sotëm. Po, Stambolli sotëm dhe sikur e barti trashëgimin nga Roma u bartë në Konstantinopojë. Kjo tradit e kësa sisteme, jo vëtëm marbrorët, po edhe popit e tjerë, që pretendonin të bëshin shtetë, e para pëlqenin këtë sistem, pra, të temin Shqiponjen, me dy krerë qoftë, me një kokë, por, si duket Skënderbeu, barti, pra, sistemen, pra, me dy kokë, që në fakt ishte sistema Bizantit, pra, perëndisë Bizantine, e cila kishte një famë të madhe në atë kohë, pa marë parësysh se pse ra, pas në vitin 1453, me gjithat kishte një zolm të madhë, një famë të madhë si perandori, dhe të gjithë princat apo shtetë formusit e parapëlqenin këtë flamur, pra këtë stem. Ka mendimit të ndryshme, lidhën me stemën ose si ka rjedhur historiati i stemës, i flamurit, shqiponis të këni, por ato janë tema, të është tem pak, që du të diskutot të tim tjetër. Na, për sot, kër ndodhë diçka, e dim sak datën, sak sekundin, sak që ka ndodhë, edhe prap ka mendimin ndryshme. Për amë dhe softshtirë është për historian, për diçka që është për një dërshkrimi dikuj, që ka një unë e gjithë e përdori, për shumë, për amë dhe i skeqe në kokë, thëmë njërë humanistike, thëmë për amë dhe dikush që e ka shkru, kër është palë pavarësia, me thonë, nësa është ora, nësa ora është palë, me thonë, atë në qka, atë e këtash vesh për fore për këta në tarëmën, pja u ndrej kohër, atë në bëjë në ora 4, atë në pëndrej, ose vesh me pas ore në keqë a i diçka dhe në amenojmë që është palë për shumë në ora 2. Sa e fështirë është për një historian, sa shumë duhet me hullumtu, sa shumë duhet me gjurmu në për arkivat ndryshme, për me mujtë miran fije se sakt që ka ndodhë, se dhe sot, kër i kena me internet, me fotografi, me krejt, prap ka debate, e lemu për atëherë. Ashtu është, është fakti se studiusit e ndryshim shqiptar, po dhe ndërkomtar, kanë bo përpjekje për hullumtimin arkivat jashtme, se në Londër, Vjenë, ku i kemi provenjensat direkte, shqiptarët, ajo që thamë edhe në fillim, dhe më thonë është tikun ka ora 2 pas ditës, pra në nëshkrim apo shpallëve e pavërsis, djetë mirë fili, po ka dhe debat, a kanë qenë shqiptarët në krye me Isa Buletinin në aktin e shpalljes pavërsis, apo jo. Këtu ka mendime. Dikush të që jenë vënu për shkak të baltës? Dikush jenë vënu për shkak për ndjekjes e ushtrive, balkanike, slave, dhe rëthonave shumë të këqia për atë ku, por ka bësë sepse i zbulitini nuk ka mujt me ushtrinë e ti, atë që ka pasë nuk ka mund të ndjek rrugët kryesore, po i ka ikur, në më thonë, rrugëve ansore, në gryka maljore e tjerë tjerë, dhe si duket kam bëri ndoshta pak me vonesë, po ka, është debat, në më thonë, i hapën, a ka qenë pikrisht në ko, apo jo. Por dhjetë mirë fillis se përfaqësus për Kosovën, pra në shpallën e pavarësis ka qenë Mithat Frashëri, pra. Djali Abdil Frashërit, u saktuat që tjetë si bartës për Kosovën. Oke. Mirë, shumë informata, shumë sene interesante, unë i gjeta në internet diku në të hullumtu për 28 nëntorin, edhe këshkru dikush që për shamull flamuri ngritur është i familjes Vlora, jo i qepur nga Marigoja, ose Marigona, që i thojmë. Do fakte interesante që i këshqit,
Me 28 nëntor thot serbërt mbrin në dorës e gjitha këto, do të thonë, a ka informata për këto apo janë vetë diçka që gjejmë në internet, se kanë në internet sa ndet tin më kon vetë kushdo mund të më shkruaj fashin në internet edhe çfarë do fakti që ta. Ndoshta, por dihet që ushtria serbe ka mbrin në dorës, pra në portin e Durrësit, po një pjesë e ushtrisë serbe ju ka bashkangjitur malazezve në si përforsim, pra atje, për fatkes, dhe ata provendosen edhe në Shëngjin, edhe në Durrës, në më thonë, duke ju afruar pra Vlorës. Pra, fakt është që ushtria serbe nga do që ka shkuar, pra nga de prej përpilasit me Merdarës, deri në Durrës, ka shkuar duke bërë masakra, e duke bërë djegje masive të fshatrave, edhe duke shantazhuar edhe fshatar apo bajraktar në viset të ndryshme për ta pas rrugën sa ma të kumode për ushtrinë serbe. Që kam pas, dhe më thënë, gjithmonë atë tentimin për me dalin në bregdit. Aty ka qenë, pikrisht. E që është ndodhi masi ushtria serbe ishte brenda, malazest, grek nej nga poshtë, që është ndodhi që Shqipëria, dhe më thënë, ka mujtë faktikisht se ka pas në kontrol këtë teritorin e vetë, po përshka këta austro-ungarezve, dhe më thonë, me mbrojt... Me shkuallë pavarësisë. Po, fakt. Me mbrojt këta teritorin. Ishte e i fat që në ato qytete, apo ato kaza që ishin për atë ko, përfaqësuesit e të një qyteteve erdhen në Vlorë, edhe në nënshkrimet e tyre, të aktit pavarësisë, dhe dërgimi telegramit nga Vlora, në kryeqendrat, së pari, Vjenë, dhe në kryeqendrat e tjera, e stopoj, i stopoj ushtrit balkanike. Pasi që si akt, të më thonë, juridik, shtetror, edhe diplomatik, i bëri që fuqit e Balkanit të ndërprejnë avancimin e të tjeshëm. Pasi që ishte nën Austro-Ungarin, pra ishte nën protektoratin me një formë të Austro-Ungarisë, edhe pse kjo vendos në Londër, konferencë. Konferencë Londës. Cila ka qenë cilën vit? Ka qenë 10 orë 1912 dhe zgjati deri në pranverë, tikun mars në 1913. Kur i vendos edhe kufit. Po. Në shumë gjëra që po flasim edhe i përmendi ka deri tash informacionet edhe faktet e shkruara që dikush ndoshta me ironi e përmendi ka ka shumë me ndryshu diçka në histori gjatë shkrimit të historisë. Në pjesën e fotografimit, është ndoshta mënyra më e sakt për me i kuptu saktësisht se çysh ka ndodhur ngjarjet. Një ndër faktet këtu që e kemi të përmendur është ndërtesa ku është shkruar për fotografia nuk është shtëpia ku shpall pavarësia. Ashtu është. Është sakt, po lokacioni pra ka ndryshu i shpallis, i ndërtesës shtëpis, ajo ka qenë më në Bregdet, por tani është më në thellësi pra të qytetit pra të Vlorës, ka ndryshuar sigurisht për shkak pas luftës dytë botërore, kur Shqipëria ishte në pra si shtet monist, atër ndryshon si duke dhe plani urbanistik i qyteteve dhe në këtë rasa dhe i Vlorës, por ajo që është përëndësi është që historia ka mbetur pra në Vlorë, është shkruar aty dhe është mirë që këto të reflektojnë të ardhmen, do më thonë, edhe pse historia jonë, po dhe komi shqiptari ka pasur problemet e veta në periudat të caktuara, me gjithat është e rëndësishme që Vlora u bë simboli pra i akti shpallis pavarësis dhe imbeti qytetitis Malqemalit, qytetit të lindjes. Po, da e përmenë që në të konë, kërë mësëshim shkollë historin, ka njerë dhe shima që apëna vim këto data, që apëna vim këto sene, adin kështu ashtu, si fmi, po përshojmë dhe sot bashkë që i edhe në paralelet e shpallis pavarësis të Kosovës, përkrajin e fuqive të mëdha, kërë marim përkrajin e fuqive të mëdha, të një mujti më shpallë me 17 shkurt në Prishtinë pavarësia, shumë gjajshëm që ka pëndodhë me këto ndërhyret nga jashtë, momentarisht i kemi këto pritjet që përflitet për përgatitjen e Serbisë për ndonjë solm tjetër, në veri, ka gja, dhe më thonë, gjithmonë thojmë historia përsëritet, edhe mësojmë prej saj, që me vepru. Ashtu është... Dhe përshitë fuqia e diplomacisë. Fakt, Serbia, pra, fëqini ju në përfatë të keqë
si shteti, po si Akademia Shkencave Beogradit, ende funksionon. Pasi që ata në memorandumin e vitit 1986, kanë përpiluar programin për aneksimin e Kosovës, për shpërngulin e shqiptarve, për asimilimin e tyre, duke u nisur në historinë, pra në historiografinë serbe, që me shtetin e Car Dušanit, shtetin mesjetar, duke pretenduar që arbrit nuk i kemi, do më thonë, në mesjet në Kosovë, me tezat e tyre, pra që të akademi serbe, të cilat i janë ende sot në programin e tyre, qoftë të instituteve, qoftë të universiteteve, pra të në nivelin shkencor në Beograd, pra studiuci serb ende edhe sot pra punojnë, për fat keq edhe generata e re e historianëve serb ende është duke u bazuar në këtë memorandum. Do më thonë nuk rreshtin, do më thonë së atakuari shqiptarët, sidomos për periudhën e mesjetës, e kuptohet deri në kohën e sotme. Domethënë nuk për ata nuk shqiptarët nuk kanë ekzistuar në territorin e Kosovës. Edhe kjo reflekton pasaj edhe në politik. Ku sot domethënë kjo qeveria serbe, krye me Vučićin kuptohet, thotë bazohet dhe tenton që ta destabilizoj shtetin e Kosovës duke u thirrur në këtë program, në këtë memorandum, pra të akademisë serbe. E kanë në gjendë, si duket, e kanë në politik dhe shqiptarët e Kosovës mendoj edhe ne, elita jonë e intelektualëve, studiuzve, do t'jemi vigilant dhe mos t'jemi komod në këto rrethana ku jemi, po të veprojmë dhe të përballemi me ta ndërkombëtarisht. Ndërkombëtarisht, pasi që në tri kryeqytetet tona, apo qytetet tona shqiptare, është e pamundshme që të komunikosh me ta, apo që t'i sfidosh. Nga Kosova nuk sfidohet Serbia, sfidohet ndërkombëtarisht. Po. Qoftë në nivel shkencor. Njaj që shka ndodh edhe më parë, edhe në diplomaci, po edhe në nivel shkencor. Faleminderit shumë për gjitha këto informata. Për këtë bisedë, faleminderit edhe juve. Kaq ndriçuese në aspekt të informatave, edhe që si kemi ditë në vërtet më herët rreth 28 nëntor. Ishte gënaqësi edhe për mua. Është një dua t'ju komplimentoj. Jeni një ndër televizionet për mua më të mirat, qoftë edhe për shkak të edhe miqësisë me kolegen juaj, pra gazetarin Erdonidhën, ku ndoshta planifikojmë që të ardhmen ta kemi një bashkëpunim, qoftë në trashëgimin kulturore apo në projektet e tjera. Shumë mirë, faleminderit shumë. Shumë. Edhe ty, edhe Erdonidhës.